Mirëmëngjesi Keve. Sot është ora 8. A thash që kemi pak më herët fitness, s'ko më ushtrime, mëngjes. Qënë të shku të fitnessi a dëshimi atje. Oh well, s'ko ka të punu 5 story mëre. What the fuck. Deri me 5 nëntor kure më shetin. Shit, ha. No, shumë. Hey guys! Në pas ka mirë të mirës. Pse nga shmi? Më shiri shkon. Demet 5 të 9 orë. Pse? Dhe ishë ndërë dhe në vudi shka. Më për nuk shqipim shumë. Ajë gore. Më më për në për më njëzi. This is my outfit of the day. Adidas, New Dux. Edhe me qëto. Që që tash në të shku. Tash për shku në fakultet. I këllë të pak venë që është. Një avantaj që e komo nëse banesën. Unë e kom bashkë shtu. Me gjithë kuptimin e fjallit 5 minuta. Ja është fakultetit. Dhe më të në gotin hymjet fakultetit e komënit. Edhe që fakulteti për që e ndërtesa se tja, si tja përshini. Këto është spitali, më në fakultetin mjekësis është të spitali. Edhe na mujme orë dhe me bo praktik të. Se mojmë një gjerata vështë një objekt zë kena dhe institutin B, ku i mojmë që të ushtrime, këto i mojmë vështë gjeratat. Edhe të instituti A të është morgu, ku bot në anatomi më do. Pra në një fakt interesant ishë që atë mamot të temën e diplomës e këshim bo me një trup të vdekur. Dhe më thonë në mërgë i këshim bo, shumë interesant. Se nga kalëzaj dje etika, se nga kalëzaj këshu me bo një temë diplomës. Shumë interesant, pra në të e bo studimin e temës diplomës me një trup vdekur, crazy. Oh my god, shumë në fara ideja nga kam bo. Damn. Kontrollimet fillon të vitit fort. Shlihet. O, do, mos më vjen keq. Po lihet më se vetë. Po lihet më se vetë. Hajde. Kontra i maskali. E sa kretëm. Edhe tash ti më shkon në shtëpi. Po ngërbë ka dhe me mësu një 6 orë. Dhe qështu e komiksia biofizik. Se biofizika lënda ma është tjerë për qëtë semester. Thani ka më kuhun anatomia. Do një për kështu që asana me dhonë me kolofjume. Thani ka me posë shumë problem për me paracitën e prodhime të tjera si kimia dhe biologi. Po, ashtë jemi kështë kemë banis. Kështë na erdi? Lë mami për ty, ha? Që kemi? Kemi, më ka marrë mollit. Kemi marrë mollit. Kemi marrë mollit, qike. Pa e qështë në fërë në shtetë se një të nërë ka marrë ushtrive në tikë. Në kurën, a? Po. I miss you. I miss you, I miss une. Nice. U ljusë pa jemë. Qëka lohet? Mirë shumë, hajtë. A marrë në mimë, është në mërë, a dojë du ti. Kështë ishti. Kështë shëpri ti gjallin. Bof mirë, veç për vejti me nëmë. Hi! Kom. Aj, orë, kom. No, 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 no. Oje, po më vijë, kam gjeri. My lord, this way. Që pëta kallë të dritën. Oh god. Ding dong bitch, hajde. Thank you.
Kate, ki ne mom për vete e kena. Veç vetë jena kene mo, edhe veç po rrinë qëtë për prejsh me filmin. Cili filmin atë e kshyka, zhe ka zhe. Kshymin atë Johnny English, man. Johnny English. Roll the drums. Ajë, gjësore sa nisë. Sa për shkeka? Sa dhënë pikin e mos, sa dhe shkoni parsane që nëse ki hisën e plaks, merë domës, friti këfëtës. Thank you, këfëtës. Thank you. Përshëndetje, sa më vërëmë në fakultetin e jenë të shkute Loti. See you then. Bye. Po boj, vlëk, si të s'me marrë nërë kontrol. Që kemi, hajde. Që kemi. Hajde. U për të ndronë me të ofë. Mare. Take over the vlog. Nëza. Unë një, kësh me vishë. Që e vishë se unë e? Të, unë e pje më në gjithë dhe në shtu. Unë pje më në gjithë dhe në shtu. Ti stegit, vëtë e që mas me e. Ti e që në shtu, të jam që në tegit. Po dhe? E po në s'këm po të. Ja, të më ki po të. Ka dojë më hapë. Unë anglisht me shkryta? Sajk. Si në glas por, kam me shkry shet. Fucking shit. Êshtë të bërë një përre herë, kalëzaj, kalëzaj projekte. Ja, ajësën. Së tani e shofim a fërë në video. Të nëse, këtë të dotë. Tëra! Alion, së është në përfundim. Që të bëtë grullja në s'dy eshtrat dhe kjo më të shantoj dëntime në eshtrat, po ashtu edhe dhimje shumë të madhe kronike që mund të zgjatin shumë. Por kjo smundje mund të shfaqin në të gjitha racat, moshat, gjinë, po më shfaqera është të më thonë të tek mosha më të moshore që shkën me plus 40 vjetë, por ka rast që janë të njohëra që ka pasur edhe të mi për arshtyje se është edhe si smundje gjenetike që mund të trashëgohet. Simptomat mund të jenë të ndryshme, ku simptoma parë është dhimbje të mëdha të padurueshme në lëvizje. Pastaj që vazhdohet me enjte ose me zbatim të lëvizjeve, ku sipërmend pas fërkimit të dy kohëve të vendit formohet edhe një floj të cilat me zhvilluar e lëvizjes në përkthar. Kjo është botë kështë të kom di që më të njëzua. Jo, më kështë kitë e kështë kamerën. Ja... Po, se më të mëmi. Tomorrow. Si. O, di kështë të ndihira. Happy Halloween! E, isa mi kështë një po... Përshëndetje. Loti ka dalë të sheshi. Për Halloween. Kalëshi sa më mirë. Bye. So, bye. Kalëshi mirë. 3 days later. Jemi të shku në shpe me autobus. Jena këthy me driving with Lisa. Se Lisa ta është shofer. Ka morë lenë, unë alose ku morë. O të mbojtën kjo, o të më qënë fitness. Kjo më mirë për mu të ashti. Se mu më bon. E për tash Lisa në kena shofer, unë alose. Se ku morë lenë, po ka do të marë së shumë shpejt. Lisa o mësu në formula një, o vdhe në vëzitën. Që që këthy rrugët asë që e bënë malë. Ku morë pjesë ta më shumë gara, po. Po, ka marrë pjesë në për shumë gara, po. Kam fitu venën e 2-3, për të pare nësë njëherë, për shpresoj këtë vetë. Këtë vetë tash që ke marrë lejnë? Po, për shta. Sa tërë par lejë, ilegal. Përse hera parë që pëta në rrugë, mësë më në në qëra i senë. Hera parë është, që që lisë me kujdes, me rështruar. Që është hera parë, se këmë dojnë me autoshkollë, po. Be kuptojmë, që pëta me thonën, jo.
Po. Kur ta marron lejnë, kam janë njës një seri S3 që është Carpool Karaoke. Ose Driving with Lotte. Asë një anglisë të më dollë, kështë Shqipë. Mënde, Shqiptarë një lisë. Si jem Shqiptarë. Ajke, njëm. O, jo, eke. Jop, sepse më re. Po, palinë një. Ani që pëta kaj. Jop. Na i ndeshje t'i e kësaj kongës. Se t'i e ke, Chelsea në zemrës. S'ko ka firma njejt, jo. Vesh një farë freku ku ka. U letë mavi, më thot, kështë ka valë kuqë, po shuri? T'kuq? Cool. Si me thunë meri do vot bardha. Cila, një bardha. Që dhe paketimin e bardha ka. E përshëndas blinina, adhe këti ju që mikëshu në video. Ajo, që jemë. E izat mira, atë me që shumë bëhe zemra malë. Kur t'ju shohë juve se s'di, shumë, alo me pak që dija mo. Falem njerë t'kejme për gjithë qka. Më zbot malë, se për të shpërtha t'ju shkjeti, si t'u kam i hinë. A dhe më nesja! O, shqesh! Pashtë 30 shkojnë pak. Let's go. Po, hajtë. Po, se shkejtë. Nice. E reduktova pak, po mirë, hajtë. Po, dhe gatë dejnë. Po, na shpejtë, po. Ndohet kam jaftu mirë. Ndohet kam jaftu. Ece, së është tira fundi që ka marrë fitness. Ca dhe nejë se ka më ushtru. Doki. Eh.